Në skenën e gjallë të qytetit Sabataka, ishte një balerin i shquar me një buzëqeshje të ndritshme por misterioze duke tërhequr vëmendjen e publikut. Ky ishte Joker. Ai ishte një balerin me ekuipazhin e kërcimit hapit, një njeri me pamje të butë, por në skenë ai ishte gjithmonë një balerin i zotit. Megjithatë, ai kishte një çrregullim pa kontrolluar të qeshurit sa herë që emocionohej. Ishte gjithashtu ajo sëmundje të mëshme që e bëre të ndryshëm, duke quar në shumë herë të izoluar dhe ngacmuar nga kolegët e tij. Ndalo, të lutem. A e meriton një ishmendur si ty të punoj këtu? Ata njerëz e kishin zili Jokerin, sepse ai ishte i dashur nga publiku. Ati e mbyllën një dhomë të erët nga e cila kishte më shumë frikë. A ishte aq i frikësuar sa trupi i dridhe në hapësirën e zezë, por e qeshura e tij ende i bënte jehon. Pa pritur nga errësira, një tingull bëri jehon dhe të rroqe vëmendjen e Jokerit. Oh, kush është ai? Pse i duron akoma këtë Joker? Pse nuk kundërshton? Të nesërme, Joker i vazhdoj punën e tij të përditshme, por një ngjarje veçan ndodhi dhe ndryshoj gjithë shka. Lëvizet e kërcimit të Jokerit roqen veçarisht një dukesh të bukur, Harley Quinn. Wow, kjo është e mahnitshme, kush është ai djalë? Ky është Joker, zonjë. Është interesante, më pëlqen. Me bukurinë e saj mahnitse dhe statusin fisnik, Harley ishte vajza e kontit të pasur Sebastian, i cili kishte pushtet të madhë në qytet. Ajo i troqi të gjithë dhe ma gjepsi shumë të rinj, të cilët dëshironin ta kishin për grua. Megjithatë, Harley deshte gjithmonë të rebeloj, të shion dhe të qenin ndryshe dhe të shpëton dhe normave të ngurta të një princeshe. Kjo shkaktoi konflikte vazhdueshëm midis Harley Quinn dhe babait të saj. Filipi ishte një baron i pasur dhe i njohur në qytet. Ai gjithmonë shfaqej sjellshëm dhe ngrohtë ndaj Harley Quinnit, sepse ishte shumë interesuar për të. Filipi u përkoq me çdo mënyrë për t'u afruar dhe për të fituar zemrën e Harley Quinnit, duke përfshirë edhe gjetjen e një pune si shërbëtor për familjen e kontit Sebastian, vetëm për të qenë pranë saj. Megjithatë, Filipi nuk ishte një njeri me natyrë të mirë. A ishte një njeri mizor dhe keqdashës. Më fani, zotrin, nuk doja. Nuk është asgjë, jam mirë. Filip, ti je kaq i sjellshëm. Pas pamjes ti të sjellshme, ai fshinte natyrën e tij shtazore të ngacmimi dhe shtypjes të dobëve për të treguar fuqinë e tij. Duke parë Harley Quinn që binte në dashuri me Jokerin, Filipi u bë xheloz dhe i tërbuar. Pas shfaqjes, Joker ishte në rrugën e tij për në shtëpi, kur ajo sulmua pa pritur nga bandit dërguar nga Filipi. Clown pa vlerë, nëse guxon të dalësh sërish në skenë nesër, do të bëj të paguash. Joker u sulmua, emocionet e tij u bë kaotike dhe filloi të qeshte. Filipi, duke mos ditur për sëmundjen e Jokerit, mendoi se po talleshe, duke u zemëruar edhe më shumë. Ndërkohë, Jokeri nuk e kuptoi se çfarë po ndodhte. Jokeri me trupin e tij të plagosur shkoi në shtëpi në rrugën e shkret, duke takuar papritur Harley Quinn. Ha? Çfarë ndodhi me ty? Kush je ti? Se kujdesesh për mua? Un jam Harley Quinn. Un e kam parë performancën tënde. A mund të më mësosh të kërcej? Kërcimet e tua janë të pabesueshme. Faleminderit që vure etikë si un. Jokeri i bëri shumë përshtypje personalitetit i Harley, pasi ja shprehu me guxim mendimet e saj. Çfarë po shikon? Më mëso të kërcej tani. Jokeri, mahnitur plotësisht nga bukuria e Harley, papritur u kthye në realitet dhe tundi kokën vazhdimisht. Merr dorën time, zonjë. Atë natë, Jokeri dhe Harley kërcyen me pasion deri në agim. Ndërsa performonte lëvizjet e bukura kërcimi, emocionet e Jokerit u shtuan tepër, duke bërë atë të shpërthej në të qeshmën e tij karakteristike. Harley Quinn do të friksohet dhe do të braktisë të tjerët. Megjithatë, pas disa sekonda sheshtje, Harley Quinn papritur shpërtheu në të qeshura. Kjo e bëri Jokerin të fshehet i lehtësuar dhe çifti vazhdoi kërcimin e papërfunduar gjatë gjithë natës. Pikërisht kështu, pas punës, Jokeri dhe Harley Quinn vazhduan praktikonin kërcimin së bashku,
duke bërë gjëra të çmendura dhe duke zhvilluar gradualisht ndjenja të veçanta për njëri tjetrin. Do të ishte e mrekullueshme nëse do të mund të kërcenim së bashku dasmën tonë, apo jo? Për sa kohë të duhesh, unë do të bëj gjithçka për ty. Ndërsa Jokeri dhe Harley Quinn ishin zhytur në lumturi, Filip zbuloi gjithçka. Xhelozia e tij e bëri atë të planifikonte dhe dëmtonte Jokerin. Ju të dy dëshironi një dasmë të bukur? Atëherë do të sigurohem që të merrni atë që meritoni. Filipi mashtroi kontin Sebastian, duke pretenduar se Jokeri ishte një ajdut. Zotëri, është ai që më vodhi gjërat. I jam i pavajshëm, nuk e bëra. Nëse nuk e ke bër, më lër të kërkoj. Vetëm bëje. Pas kërkimit të Jokerit, konti gjeti jo vetëm sendet e Filipit, por gjithashtu zbuloi vërzulykun e Harley Quinnit, një dhuratë që ajo i kishte bër Jokerit. Nuk e di si sendet e Filipit të hy në çantën time. Dikush duhet të ketë vendosur. Megjithatë, duke parë shenjën e dashurisë së Harley Quinnit dhe Jokerit, konti u zemërua shumë. Joker, ti do të paguash duke shërbyer punë të rënd. Filip, po ta lë ty këtë çështje. Jokeri u kap dhe u burgos në një kamp të ashpër pune, ku ish kriminalet po reformoheshin. Të burgosur edhe trajtoheshin brutalisht në komandën e Filipit. Kondi kishte besuar Filipit menaxhonte kampin dhe të mbikëqyrte punën e palodhur të burgosurve. Por Filipi ishte aq mizor sa i keq trajtoi ata pas shpinës së kontit, ndërsa pretendonte se i mbikëqyrte me zell para tij. Kjo i bëri të gjithë ta përbuznin Filipin, por ti friksoheshin atij shumë për ta raportuar te konti. E shija të Jokerin? Ai guxoi të më vijë te Harley Quinnin. Ti e di çfarë të bësh? Po zotëri, unë do të kujdesem për të me kujdes. Çdo ditë, Jokeri duhet punonte dy herë më shumë se të gjithë tretë ditë. Për Harley Quinn, situata e Jokerit e bëri konfliktin e saj me tatin edhe më intensiv. Ti e shmartove me Filipin. Ai ishte djalë i mirë dhe i sjellshëm dhe i përshtatet familjes sonë. Nuk do të pajtohem kur. Nëse nuk bindesh, nuk do të më shohësh më në këtë jetë. Pavarësisht kërkuesit të Harley Quinn, ajo e donte shumë baban e saj. Unë jam dakord. Të lutem, mos e bëj këtë, baba. Në errësirën e natës, Harley Quinn e vizitoi fshehurazi Jokerin për t'i thënë lam të mirë. Joker, më vjen keq. Më haro mua. Fjala se Harley Quinn duhet të martohej shkaktoi Jokerit vërtet trishtim. Harley Quinn. Zjarri i urrejtjes së Jokerit filloi të shpërthejë në flak. Natën, Jokeri u detyrua të flinte në gropat që kishte hapur. Ndërsa të tjerët u lejuan të flinin në tenda. Ky është vendi tënd për të vjedhur sonte. Dikush si ty guxon të ndërroj zonjën Harley Quinn? Ti je vërtet i çmendur. Natën, gjithçka u errësua dhe Jokeri u përkul në grop. Papritur, ai dëgjoi një zë që thriste emrin e tij nga nën toka. Joker. Joker. Si hipnotizuar, Jokeri filloi të gërmonte me duar. Papritur, toka u dro dhe një tuf grimbash jeshilur shfaqën, duke sulmuar dhe duke u kapur pas Jokerit. Jokeri u përpoqi t'i largonte, por nuk mundi. Ai u mbulua shpejt nga grimbat. Çuditërisht, kur krimbat u përpoqën të fitnin gjakun e Jokerit, u duk se ishin elmuar. Jokeri doli dhe bëri një buzë që e shihet keqe. Të nesërmen, mendja e Jokerit ishte vetëm në dasmën e Filipit dhe Harley Quinn, ai u zemërua duke hapur gropat. Por Jokeri duroi derisa gardiani e torturoi personin pranë tij për ndotjet paqëllimshme të këpuzëve. Pritur, Jokeri luftoi kundër dhunës së gardianit duke goditur me grusht. Nuk dëshiron të jetosh më? Po. Të dy luftuan ashpër për habinë shumë të burgosurve. Por të gjithë mbështetën veprimet e Jokerit. Avantazhi u zhvendos shpejt te Jokeri. Si guxon të rebelosh? Koha tënde mbaroi. Tani është rradha ime. Ha, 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 ha
Guardiani u rëzua pandjenja dhe Jokeri u prohorit nga shumë të burgosur, sepse ai ishte akmar pjesërisht ndaj tyre. Joker! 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 Filipi është në sallë duke u martuar me gruan time. Un kam nevojë për ju tani të gjithë. Le të shkojmë atje dhe të japim një mësim. Do të shkoj me Jokerin. Filipi më vodhi shtëpinë dhe më futi në kurth për të më burgosur këtu. E urej thellësisht. Të gjithë e urejmë Filipin. Të gjithë mbështesni Jokerin. Mbështesni drejtsinë. Jokeri u mbështet dhe shpirti i tij u forcua. Grupi me plot energji u drejtua drejt në dasmën e Filipit. Skenën madhështore të dasmës, musja Harley Quinn hyri në sallë me trishtim të thellë në sytë e saj. Ndërkohë grupi Jokerit u ofrua dasmës së Filipit dhe tensioni u prart. Rohet e Filipit, duke njohur kërcënimin, u kundërpërgjigjen shpejt duke krijuar një përleshje të ashpër. Timin e Jokerit, betejë mes dy palëve u bë më intensive dhe kaotike. Të gjithëve, shkoni përpara. Unë po vi të martoj me ty, Harley Quinn. Brenda sallës, ndërsa Filipi përgatitej për të vendosur unazën në Harley Quinn, toka u dro, duke sinjalizuar një shqetësim të afërt. Dyert e sallës u hapën dhe Jokeri u shfaq me një qëndrim madhështor. Ajo është gruaja ime. Ajo nuk lejohet të martohet me dikë tjetër. Më në fund të erdhe. Më bëre të presë ka gjatë. Filipi u tërkua dhe u sinjalizoi rojeve të tij që ndalonin Harley Quinnin dhe Jokerin, por ai nuk e parashikoi se ushtria e Jokerit ishte po aq e shumë. Më në fund je imja. Të lumtur ti, clown. Ke guzuar të vish këtu. Ha? Joker, a je mirë? Filip, çfarë po bën? Ai e meriton këtë. Sigur si ty guzon të më kundërshtoj? Papritur, shpreha e Filipit ndryshoi. Duke kuptuar se grushti i tij nuk kishte asnjë efekt te Jokeri. Tani është rada ime. Jokeri u shqyer nga fuqia e urrejtjes, e mposhti shpejt Filipin me grushta, aq derisa Filipi u rrëzua plotësisht. Ju kriminalet nuk do të fitoni kurrë mbi drejtsinë. Po kush e përcakton drejtsinë? Është fitimtari ai që shihet si drejtësi. Harley Quinn. Ha? A dëshiron të ikësh nga ky vend me mua? E di sa kohë kam pritur që ta thuash këtë? Pasi mbaroi festa, policia e qytetit mbriti papritur dhe arrestoi Filipin. Doli që Filipi ishte një ajdut i vërtet, i cili kishte vjedhur sende mbretërore dhe kishte inkuadruar shumë njerëz, përfshirë Jokerin. Kondi ishte habitur dhe i tronditur nga kaq shumë gjëra që kishin ndodhur. Ta i madhja odi poshtë Harley Quinn për të mbrojtë reputacionin e ti. Sa për Jokerin dhe Harley Quinn, ata gjetën gëzim dhe kuptim të vërtet në pavarësin e tyre dhe dashurin për lirin në botën e tyre të prallave. Tashëtemet thonë se qindra vjetë më parë, të elë në një shpel të lashtë misterioza në pyllin Lindor, banonin pasarësit e frikshëm të gardianëve të gjarprit. Nëse në një nga skifterët guxon të kalojë këtë kufi, ata do të paguajnë për këtë. Prandaj, të gjithë duhet të kushtojnë kujdes kur kërkojnë barishte në këtë zonë kufitare. Qartë? Sigurisht. Dhe ky ishte Davidi, një luftar i talentuar i fisit të skifterëve, me sy të ndritshëm dhe krah të fortë e fleksibël. Ai gjithmonë i donte dhe kujdesej për të gjithë, veçanërisht për motrën e tij të sjellshme anën. Kur njohu Perlën e jetës, që përvajsonte jetën e skifterëve, si dhe Ana nuk kishte shëndet të mirë që në moshë të vogël, nuk ezitoi të gjente barishte për motrën e tij në zonat kufitare. Një ditë, ndërsa po kalonte nëpër stui për shkak të trupit të saj të raskapitur, krahët e anës u mbërthyen në shkuret afër pyllit lindor. Davidi u kthye me nxitim për të parë situatën. Megjithatë, kur Davidi sapo shpëtoi anën, një rufe goditi shkëmbin, duke bërë që shkëmbi t'i godiste krahun dhe t'a rëzonte. Oh, jo, David! Në çastin që Davidi po binte,
paprit mas trupi një gjarë për gjigant, kaloi pranë ti dhe u zhduk. Me gjitha të, për shkak se binte shigjit një e mi fort, shëndeti anës nuk ishte i qëndrueshëm. Plus, Davidi kishte rënë në teritorin e fisit të gjarëprimve. Ana ishte e trishtuar dhe vendosur të kthehej për të marrë ndihmë nga shokët e saj. Sa për Davidin, pasi u zgjua, u gjen në një shpellë të çuditshme dhe trupi i tij u rëndua nga plagët e marra. Ndërsa Davidi ishte gati të largohej, papritmas u shfaq një vajzë me një aromë misterioze. Nuk duhet të lëvizësh shumë. Plaka do të përkeqësohet. Më lejo të të ndihmoj. Më pas, vajza nxori me ngadal gjerdanin dhe hodhi disa pika uji të gazuar në trupin e Davidit, duke ndihmuar që plaga në trupin e tij të shërohej gradualisht. Faleminderit që më shpëtove, por kush je ti? Çe po më ndihmon dhe çfarë është ky ujë? E po, unë jam Safire, një zog pakra me një fytyrë të shëmtuar. Nuk dua t'ja zbuloj askujt, kështu që kur kam lindur, jetoj vetëm në një shpellë të vogël në këtë shkëmb. Përveç kësaj, unë shpesh të shoh ty dhe shokët tënd të skuadrës duke fluturuar këtu. Sot, teksa kërkoja ushqim, të pash të pargosur, kështu që erdha për ndihmë. Dhe ky është një ilaç magjik që kam bërë nga bajra të çmuara pranë kësaj zone. Taftë për të ndihmuar në shërimin e shpejt të plakëve. Ndaj i përdora për të ndihmuar të shërohet shpejt. Duke parë që Safire nuk donte tregonte më shumë, Davidi vetëm tundi kokën, e mbajti në zemër pjesën tjetër të pyetjeve dhe vëzhgonte në eshtje atë ditë pas dite. Gradualisht, Davidi e kuptoi se edhe pse Safire zakonisht nuk fliste ose shprehte ndjenjat e saj, sa herë që vinte, ajo kujdesej për të me gjithë zemër. Për më tepër, atij i pëlqente të kalonte kohë me të. Dhe kuptoi se edhe ajo ishte ndjenja për të. Pas bisedës dhe shërimit të plagës, Safire i bëri dhurat edhe një gjerdan të çuditshëm roz. Megjithatë, Davidi zbuloi se Safire po do bësoje gjithnjë më shumë sa herë që e ndihmonte të shërohej. Safire, a je mirë? David, shmotra ime dhe shokët duhet të më kenë gjetur këtu. O jo, nuk mund të qëndroj më gjatë këtu. Unë duhet të largohem tani. Safire, e shoh, nuk e pse të kesh frikë. Tani unë do të shpërqendroj. Të lutem gjej një vend të sigurt për të qëndruar. Safire u befasua kur dëgjoi Davidin thoshte këtë, por ajo tundi kokën dhe u largua. Sapo doli në derën e pasme të shpellës, Ana dhe të gjithë po qëndronin aty. Safire e zuri paniku, bëri një aprapa dhe Davidi nxitoi për ta mbrojtur. David, fal Zotit, je i sigurt dhe i shëndetshëm, por kush është kjo? Kjo është Safire, më shpëtoi jetën, por tani ajo ka një nevojë urgjente të largohet nga këtu, kështu që të gjithëve ju lutem, hapni rrugën që ajo t'ikë. Me sytën prekë të Anës, ajo pasi diçka nuk shkonte me Safiren. Ana hapi krahët dhe fluturoi drejt Safires, duke i rënë kapelia dhe duke zbuluar fytyrën e racës së gjarprit. Kjo e bëri Anën dhe të tjerët të befasoheshin shumë dhe të planifikonin të sulmonin Safiren, sepse ajo mendonte se Safire kishte qëllime të këqija me Davidin. Megjithatë, Davidi ndaloi shpejt dhe krijoi një mundësi që Safire të largohej. Ha, David, ti e ndihmove të haratisej? Ndoshta tashmë je më gjepsur pasaj. Jo, ajo kujdes për mua gjatë gjithë saj kohe. Nuk kam e justifikime, nxitoni të sjellni Davidin në shtëpi. Jo, më lër të dal. Dhe unë do të gjej patjetër Safiren për ta marrë atë eliksir. Davidi u kthye në shtëpi, por ai ishte ende i shqetësuar dhe pajisoi veten për mos mbrojtjen e identitetit të Safires. Davidi e dinte prej kohësh se ajo ishte një gjarpër përmes aromës, sjelljes dhe veprimeve të saj, kur ajo kujdesej për të. Ai ishte shumë i shqetësuar nëse Safire ishte e sigur tani, kur papritmas gjerdani u ndez, duke lëshuar një aromë udhëzuese që vetëm ai mund ta ndjente për ta çuar në vendin e Safires. Davidi doli i fshehur azi nga poleja, duke kërkuar Safiren pa dhënë re se një herët po vëzhgonte çdo lëvizje të tij. Davidi ndoqi aromën dhe gjeti një shpellë gjarprinjsh në pyllin lindor. Mirë po, sapo ai hyri, u shfaq një mbrojtës i gjarprit dhe i ndaloi. Po djalosh i skifterve, pse u shfaqe këtu dhe dëshiron të hysh në mbretërinë tonë të shenjtë? Ndoqë aromën nga dhëmbi Safires dhe erdha në këtë vend. Tani do të doja ta shija të ekzaminoja plagën e saj. Rezulton se personi për cilin u kujdes princesha Safire dhe i dha dhëmbin e çmuarish e tij, provo se i është shumë i rëndësishëm për të. Sidoqoftë, nëse dëshiron të takosh princeshën, duhet të më japësh krahët e tu si një mjet për të komunikuar me Perëndit këtu. Duhet të t'i jap këto krah, por
Për një skifter elitar si unë, krahët janë thelbësor për gjueti. Vërtet, për këtë princesha gabimisht besoj. Megjithatë, duke kujtuar atë që Safire sakrifikoi për mua, nuk mund ta lë të vuaj vetëm në këtë kohë. Prandaj, pranoj të sakrifikoj këto krah. Gjarpi u trem nga përgjigjja e Davidit. U zgjeshi, theu krah drejt tij dhe u zhduk, duke lënë Davidin të vazhdonte udhëtimin e tij. Afër fundit të shtegut, Davidi mbriti te një portë e madhe me fytyrën e një gjarpri të madh që shikonte lart. Mirë, do ta hap të portë për ty. Me kush që ti të shkëmbesh syt me mua. E kuptoj, edhe pse këta sy janë të rëndësishëm për një skifter si unë dhe më ndihmojnë të shoh Safiren më mirë, por vetëm për shkak të dy syve që nuk mund ta shoh më Safiren, nuk jam i gatshëm. Prandaj jam i gatshëm të sakrifikoj këta sy. Shumë mirë. Urime për përfundimin e sfidave. Ju lutem, hyni. Edhe pse Davidi nuk e kuptoi se çfarë po thoshte Roja, a i përsëri ndoqi me nxitim aromën e dhëmbit për të gjetur Safiren pasportës. Safirja pa Davidin dhe u prek shumë. Ajo nuk priste që Davidi ishte i gatshëm të sakrifikonte kaq shumë gjëra për të. Mirë po, befas mes tyre, kryu një ere fort dhe e përfshiu atë. Më në fund, princesha Safire dhe eliksiri për të kuruar të gjitha sëmundjet janë në duart e mia. Ana, pse je këtu? Sepse dua të kem eliksirin e Safires, simbolin e paraardhësit të gjarprit të lashtë, i cili ka efektin e kthimit të vdekjes. Papritur, u njohje me princeshën Safire. Kur të dy në të kushtonit vëmendje, shfrytëzova rastin për ta kapur për të marrë eliksirin. Ana, të lutem ndalo. E di që ke shpresuar gjithmonë të gjesh një kur për sëmundjen tënde, por Safire shumë e dovë tani. Nëse i duhet të pi më shumë pika eliksiri, kam frikë se nuk do të mund të vuaj më. Por tani, nëse nuk kam eliksirin e Safires, nuk mund të jetoj më gjatë. Megjithatë, kur u përball me zgjedhjen e një motre të dashur dhe një të dashure që kujdesej për të ditë natë, Davidi nuk mund të zgjidhte, sepse secila prej tyre ishte shumë e rëndësishme për të. Para se ta linte anën, të përdorte këtetrat e saj për të sulmuar Safiren, Davidi nxitoi për të parandaluar të keqen të ndodhte. David, pse? Pse je kaq budalla? Sepse e di që vetja jote e vërtet është vërtet e sjellshme. Ti nuk do të dëmtosh askënd. Për më tepër, nuk mund të përdorësh forcën për të zgjidhur gjithçka, dhe nuk mund të detyrosh njerëzit të bëjnë si të duash, për shkak të egoizmit dhe dëshirave tënde. David, çfarë po bën? Sepse unë vetë dua gjithmonë më të mirën për ty dhe Safiren. Kështu që kjo është perla ime jetës. Jo do të ndihmoj të jetosh, kështu që të lutem, jepi Safires një mënyrë për të jetuar. Shpresoj që kjo dhurat e vogël mund të shpërblej mbështetjen tënde dhe të ndihmoj ty dhe Safiren të jetoni të lumtura së bashku. David! Ndërsa Davidi po përgatitej të largohej me keqardhjen e të gjithëve, papritur një dritë rrezatoi rreth tij. Me sa duket, gardianët e gjarprit panë zemrën e madhe të Davidit, kështu që ata u mishëruan për ta shpëtuar atë përpara lumturisë së anës dhe Safires. David, ti je një person i pasur në dëmshuri. Madje edhe kur u përballe me sfidën e tretë, motrën tënde sërish sakrifikove për gjithçka. Është vërtet e lavdërueshme. Me kaq cilësi fisnike, besoj se princesha Safire dhe motra jote do të jenë gjithmonë shumë krenare për ty. Më pas, me martesën e Safires dhe Davidit, të dy racat filluan të ndërtonin një marrëdhënie paqësore dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Legjenda thoshte se njëherë një kohë, kur forca e erët e mbretëreshës Demon mbulonte tokën, u shfaq një lule shtatngjyrshe. Ato u lulëzuan gjatë gjithë vitit dhe aroma e ëmbël u prap kudo. Sa më shumë lule lulëzonin, aq më shumë zvogëloi fuqia e mbretëreshës Demon. Kjo lule magjike u konsiderua nga njerëzit si një amulet për të luftuar forcat e errësirës. Ajo lule u krijua nga flokët e perëndeshës Ylberit. Çdo ditë kur ajo krihte flokët, flokët që i binin fluturonin poshtë në botë. Perëndesha Ylberit ishte një nga perëndeshat më të dashura. Ajo kishte një pamje të bukur, të butë, me flokë të shkëlqyeshëm shtatngjyrësh, e veçanërisht, ajo shquaj për mirësinë e saj dhe ndihmën ndaj njerëzve. Falë saj, të korat ishin të bollshme dhe fermerët ishin një jetë të begatë dhe të lumtur. Duke u referuar asaj, njerëzit përmendnin një varg
Kur ylberi lulëzon mbi kokën ton, gjërat e mira do të vinë. O, zotim, falë zotit që në dha një perëndesh kaq të mrekullueshme. Fuqia e perëndeshës së ylberit ishte një kërcënim i madh për mbretëreshën demon. Ajo provoi gjithçka për ta shkatëruar. Birim, për të ardhmen e mira demonëve, shko dhe merr flokët e perëndeshës së ylberit. Po, mama, unë do ta kryej detyrën. Henry u dhoi që ushtrinë me elitare të demonëve në pallatin ylber. Sidoqoftë, ushtria demon duke përdorur fuqinë e errësirës nuk mund ta afrojë, sepse atmosfera ylberit që mbronte perëndeshën ishte shumë e fortë. Un kam një mënyrë. Djali i mbretëreshës demon vendosi të fshihte fuqinë e errësirës. Dhe qëllimisht e lëndoi veten në mënyrë që perëndesha ylberit të kujdesej për të dhe ta ndihmonte. Duke dëgjuar një zhurmë të madhe, perëndesha ylberit nxitoi jashtë. Plaga është shumë e keqe. Të lutem qëndro këtu derisa plaga të shërohet. Perëndesha ylberit u kujdes shumë për Enrin. Duke qëndruar për një kohë të gjatë në pallatin ylber, djali i mbretëreshës demon prekej her pas here nga butësia dhe mirësia e perëndeshës. Dashuria e emocionoi, e bëri të dashuronte dhe e mbështeti edhe gjërat e mira që ajo bënte. Duke parë sinqeritetin e Henryt, edhe perëndesha ra në dashuri me të. Duke parë këtë skenë, mbretëresha demon ishte jashtëzakonisht e zemëruar. Ajo e nxiti atë shumë herë përmes ushtrisë demonike, por Henry ende hezitoi. Djalë budalla, a i guxon të mos më bindet vetëm për shkak të një vajze? Me padurim, mbretëresha demon përfitoi nga mungesa e perëndeshës nga pallati, u maskua dhe fsheu forcën e saj për të bindur Henryn. Tenja, thuaj Henryt se do ta pres këtu. Henry nuk ishte zgjidhje tjetër, veç se takonte nënën e tij. Henry, nuk erdha të të nxisë të bësh gabim. E di që ti dhe perëndesha e doni njëri tjetrin. Ju përgëzoj sinqerisht. Shpresoj të jeni të lumtur. Më vjen keq. Çfarë ka? Rastësisht, dëgjova nga vetë perëndesha e dritës, duke thënë se flokët me 7 ngjyra po e shterojnë gradualisht fuqinë e perëndeshës së ylberit. Sa më të gjatë të ishin, aq më e shkurtër e gjatësia e saj. Sa keq për një perëndeshë kaq të bukur. Vërtet, por ajo është ende shumë e lumtur e shëndetshme. Sepse ajo sakrifikonte gjithmonë për të gjithë. Perëndesha nuk dëshiron që askush ta di dhe të shqetësohet për të. Pavarësisht dallimit racor, më pëlqen shumë kjo nuse. Dashuria juaj më ka bindur. Megjithatë, nuk jam vetëm unë. Duhet të bindesh edhe demonët. Kur ajo u kthye në pallatin e hijeve, flokët e saj 7 ngjyrësh ishin shumë të ndritshëm. Do të ishte rrezikshme për demonët. E di këtë apo jo, Henry? Përveç dashurisë, ne kemi shumë gjëra në këtë botë për të kujdesur. Ti je i dashuri perëndeshës së ylberit, por në të ardhmen ti je gjithashtu mbreti demon. Unë vërtet nuk di çfarë të bëj më. Nuk mund të kishte një mënyrë për të balancuar të dyja pozicionet? Sigurisht. Nuk është më nevoja ti kthesh flokët sipas planit. Ti vetëm duhet ta shkurtosh atë. Nuk të kam thënë, prerja flokëve nuk do të ndikojë as pak te perëndesha. Ajo do të vazhdojë të jetojë një jetë shumë të lumtur dhe të shëndetshme. Henry, përballë interesave të gjithë mbretërisë dhe interesave të tij, ishte shumë i shqetësuar për perëndeshën, kështu që vendosi të bënte siç i tha nëna e tij. Një ditë, kur ai po krijte flokët e perëndeshës, Henry i preu flokët me një kam të errët. Flokët e perëndeshës që ran në çast u bën të zeza. Perëndesha u zbe ngadal dhe ran në një gjumë të përjetshëm. Sido që të bënte, personi që donte nuk mund të zgjohej. Henry kishte vetëm një mënyrë për t'u gjunjëzuar për para tempullit të dritës, duke u lutur kumbarës e perëndeshës së ylberit, i tregonte si ta zgjonte. Ai pranoi të paguante çdo çmim. Theu prapa. Perëndeshë dritës nuk dëshironte të shoh, për shkak se perëndesha e ylberit ju do me zell. Tash më shmirë të kursesh jetën tënde.
E dashur zan, të lutem përçoje fjalën time perëndeshës së dritës. Unë e di se mëkatet e mia nuk mund shfaqsohen, por të lutem më trego si ta ndihmoj të rifitoj vendien. Unë pranoj të paguaj çdo çmim. Përfshirë ti e të keqe. Mirë fole. Po si kur të thosha të këmbej jetën tënde me perëndeshën e Ylberit, do të zgjohesh pikërisht tani? Të lutem bëje, vendosa të mos refuzoj. Duke se je vërtet i sinqert, dashurinë e demonëve dhe perëndive, mendon se ajo vajzë budallaqe nuk e di? Unë e zotëroj atë. Zbrit në tokë për të mbledhur ngjyrat më të shkëlqyera si në flokët e mëparshëm të perëndeshës në Kavanos. Nëse ngec, hap çantën. Unë pa tjetër do t'a bëj detyrën sa më shpejt jetë e mundur. Vendi i parë ku Henri shkoi kur erdhi në tokë ishte fusha e pjekur e grurit. Fermerët aty ishin të zënë me korjen. Me të dëgjuar historinë, ata më njerë dhan bimët me më shumë kokra për të kontribuar në ngjyrën e artë të kavanozit magjik. Pas kësaj, Henri mori ndihmën e njerëzve të tjerë në tokë. Vjollca nga kurora e dhën nga vajzat e fshatit, e gjelbërta nga tërfili rall me katër fletë që gjetën druvarë në pyll, e kuqja e ndezur në kopshtin e mollëve, ose ngjyra blu e ftohtë e përorit e pastër të fshatit. Pas ditë vonë, fermeri pas një ditë pune të loshme, u mblodh rreth zjarrit të ngrohtë. Ata u bekuan së bashku në zjarrin e shkëlqyeshëm dhe shpresuan që perëndesha e Ylberit të zgjohej së shpejti. Unë me të vërtetë falenderoj shumë. E di që është e gjitha punë e vështirë për të marrë një prodhim kaq të mirë, kështu që pse më ke dhënë pa hezitim? Pse më beson mua? Perëndesha Ylberi na ka ndihmuar gjithmonë shumë. Në të kaluarën fal flokëve të saj, ne mund kishim paqe, një korrie shumë të bollshme. Ajo që bëjmë tani nuk është asgjë në krahasim me atë meri të madhe. Po, kjo nuk mjafton. Edhe nëse duhet sakrifikojmë gjithçka, ne jemi të gatshëm. Faleminderit të gjithëve. Ngjyrat janë pothuajse të mjaftueshme. Vetëm mindigo nuk e gjejmë dot. Henri vuri dorën në gjoksin e majt, duke menduar. Në atë radhë erdhi mbretërisha demon dhe ushtarë demon. Mbretërisha ishte shumë e zemëruar sepse Henri guxoi të gjente një mënyrë për ta zgjuar mbretëreshën. Errësira e përpiu gradualisht zjarrin që vezullonte. Seli nda një djalë të kotës si ti. Apo del kundër meje? Kundër popullit tënd? Unë nuk jam kundër teje, unë jam vetëm kundër asaj që nuk është në rregull. Mund të jem çfarëdo, demon, perëndi ose njerëz, nuk dua të bëjmë më gjëra të këqija. Një demon që dëshiron një zemër të mirë? Kjo është gjëja më qesharake që kam dëgjuar ndonjëherë djalë. Nuk do të lë të lëndosh me njerëz të pafajshëm. Le të shohim se çfarë mund të bësh, ushtar demon, shkatëroni të gjithë për mua. Henri nuk donte që demonët të dëmtonin njerëzit e botës, por vetëm ai nuk mund të luftonte të ushtrinë demonëve. A japi çantën që i dha perëndesha e dritës dhe zoti u shfaq. Nga xhepi fluturoi një tufë xixëllonjash të ndritshme. A? Pa pritur përgjigjen e perëndeshës së dritës, ose që mbretëresha demon kishte një shans për ta ndaluar, Henri u zhndrua më një herë në një lule indigo në flokët e perëndeshës. Me sa di unë, nuk e ke mbaruar akoma, apo jo? Ylber, do të të kthej. Kjo është kaq e prekur. Gjithçka po i vjen fundi. Gjithsesi, për hir të nënës dhe djalit, do të lejoj të thuash fjalët e fundit. I dashur Zot, betohem të sakrifikoj zemrën time të mbushur me errësirë për të bërë ngjyra indigo në flokët e perëndeshës së Ylberit. Ha? Pa pritur përgjigjen e perëndeshës së dritës, ose që mbretëresha demon kishte një shans për ta ndaluar, Henri u zhdrua më një herë në një lule indigo në flokët e mbretëreshës. Je çmendur, vetëm për një vajzë që sakrifikoi jetën tënde. Mbretëresha demon nuk pati kohë të ndalej. U lëshua një rrezë drite dhe flokët e perëndeshës u kthyen në shtatë ngjyra.
duke u bërë edhe më të zhndritshëm dhe të shkëlqyer se më parë. Perëndesha hapi nga dalë sytë. Sytë e mi janë të verëbër! Nxitoni të kthehemi në pallatin e hijeve tani! Perëndesha e drejtës, ku është Henry? Perëndesha e drejtës nuk tha gjë. Sytë e saj ishin trishtuar. Ajo zgjati dorën dhe butësisht mori lulën në flokën e perëndeshës së Ylberi dhe ja vuri në dorë. Perëndesha Ylberit u habit dhe nuk mund të besonte, lotët i ran nga sytë. Perëndesha e mbulli atë lule para shtëpisë, duke kujdesur çdo ditë për të me shumë kujdes. Një mëngjes, kur Perëndesha u zgjua, shkoi për të vizituar kopshtin dhe pa se e gjithë fusha me lule, ishte lulëzuar shkëlqyeshëm. Nga jo fush me lule doli Henri, biri i mbretareshës së demonëve. U ktheva, unë jam ringjallur. Tani e tutje, unë nuk jam më biri i demonit. Po, ti je Henri im. Qatere, ata jetuan të lumtur së bashku për pjesën tjetër të jetës së tyre, duke ndihmuar njerëzit të kenë një jetë të lumtur dhe të begatur.